është rruga e Arben Xhaferit, ajo që po ndjek Po, Sela dhe është ajo. po nuk mund të jetë rruga Arben Xhaferit. Në asë një variant. Rruga Arben Xhaferit është atë që e thash, kur jena instalu në skenë politike vitet 90, ne fjalit e para, tezat e para politike kena pas generator krize është kushtetuta. E kjo kushtetutë që është gati identike e modifiku me vitin 2001, nuk mund jetë edhe në i garantojë neve barazin. Shtash, ata janë thirë figurën e personalitetin Arben Xhaferit, kënde e kapi një segment, një fije se pse nuk kanë guxim. Qish mi dalë strukturave politike Macedonë me thonë se duhet në rohët kushtetuta, po e ma letë e kina, duke mësë me pas forcë, potencë politike, ta hekim na 20% që në aty se po na pengon 20%. Me qka i njënë? Arben Xhaferi ka qenë figurë shumë e rëndësishme e kombit. Figurë që kena pas fatë na që kena bashkëpunu të jena afer ti, edhe të mësojmë shumë qka, që dalonata me ditën me këta sot që i shohë, me këta lider. Aja ta që i ka thonë, i ka nejtë mbrapa, gjitha sendeve.